Edhe pas përfundimit të takimit të liderëve, LSDM dhe VMRO të PMN vazhdojnë të kundërshtojnë propozimet e njëra tjetrës për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare. Në emisionin e mbrëmshëm Enter, Antonio Miloshovski nga VMRO të PMN akuzoi LSDM se dëshiron të mbajë zgjedhjet sa më shpejt që të humb sa më lehtë, ndërsa Radmila Shqeqerinska tha se VMRO të PMN dëshiron të shtyje zgjedhjet me shpresë se do të ndodhë ndonjë mrekulli. Mendoj se është mirë që vendimi të shtyhet të paktën për disa ditë, për shkak se është fakt se disa parti kanë qëndrime të forta se nuk dëshirojnë të shkojnë në zgjedhje. Ne si qeveri, si parti politike, kemi treguar se me të vërtet po kërkojmë zgjidhje dhe jo të luajmë lojrat tipike politike, të cilat kanë qenë rregulli ynë. Askush nuk shpejton, po disa gjëra duhet të zgjidhet. Duhet të kemi institucione funksionale dhe sistem të plot funksional, pasi nuk u kthye kuvendi. Mendoj se zgjidhje në momentin e parë kur epidemia do të lejojë janë zgjidhja më e mirë për shtetin. Thjesht shpresoj se qeveria sjell mas në bazë të shqyrtimeve dhe informacioneve të mira. Nëse informacionet janë kredibile, atëherë edhe masat mund të jenë efikase. Duhet të kemi konstant në numrin e testimeve që janë bërë. Nuk jep siguri kur një ditë kemi 145 testime, ndërsa ditën tjetër 400 testime. Nuk mund të jepet konkluzion se si është realist situata me pandeminë dhe për këtë shkak rekomandimi jon deri tek ata që testojnë që në periudhën e ardhshme prej 10 diteve ose dyaf, që do të ishte kyçe për të miratuar vendimet për zgjedhjet, të ketë një konstant në kuadër të testimeve, që të kemi pasqyrë reale për pandeminë. Në emisionin e mbrëmshëm Enter, Skënder Recepi Zeidi nga Alternativa propozoi heqjen e orës policore, duke thënë se ajo vetëm se ka ngarkuar qytetarët dhe nuk ka dhënë efekte konkrete. Duhet të vazhdojmë, të bëjmë fushat që qytetarët kanë respekt ndaj distancës njerëzore, të kenë respekt për shëndetin personal, për shëndetin e tjerëve, nuk mjafton vetëm të rrim në shtëpi, po në momentin që kemi hapësir 3 apo 4 apo 6 orë, lëvizjen e përsëri të grumbullohemi me njerëzit masat në vaja, ti respektojmë rregullat që i kërkojnë në organizatat shëndetësore, po të policore kanë ndodhë për shkak të vendisimit qytetarës, se po të kishte një vendisim i mirë, atëherë s'ka nevojë për orë policore, unë konsiderojmë që nuk duhet të ketë më orë policore. Du të ndalet aje, po du të kërkut në shqetar, edhe të disciplinohen atë shqetar, që nuk janë gjendje të respektuar regullet e lëvizjes jashtë. Sekretari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari tha se sipas të gjitha gjasave, zgjedhjet do të duhet të mbahen më herët në Korik, në mes apo në fund të këtij muaj, pasi sipas tij afatet kohore nuk mundësojnë periudh më të shpejt kohore. Domethënë, praktikisht në Tirshor është e pamundshme të mbahen zgjedhjet, pamundshme jo se dikush don. Të tjilë dumë që kemë zgjedhje sa më herët, këtu nuk ka diskutim. Po thjesht për të shpallë se në Maqedoni është të i kaluar kriza e COVID-19. Së paku profesionistët, infektolog dhe epidemiolog, kështu e thamë, na duhen së paku 2 javë apo 15 ditë, kur do të kemi që prej atyre të cilët janë të testuar, vetëm 5% apo ndër 5% të jenë pozitiv. Dhe ne jemi askundi tash për tash, i Maqedoni i Veriut, do me thënë, prej sot kur flasin, sot ishte mbi 5% për sëri. Një arsye tjetër që si pas Taravari zgjedhjet nuk mund të mbahen më 15 qershor, është fakti se deri atëherë nuk hapen kufit e BE-s, dhe kjo pa mundëson vëzhgimin e zgjedhjeve nga misioni ose BE-Odir.